Në hyrje të Fakultetit Drejtësisë në Montpellier ndodhen dy auditorë, ku leksionet mund të ndiqen në mënyrë fakultative, madje ato mund të asistojnë edhe jo student. Zora vendi ku aty nga fundi e fillova të merr jashtëme. Kishin kaluar aflot 80 vjet që prej fillimit të studimeve të tim gjyshin atë universitet. Shumë kohë ka rrjedhur prej atëherë. U shfaq për parasyve në ato banka imazhi i tij tronditës e i qartë, ashtu si imazhi i dhjetra e dhjetra studentëve shqiptar, tetur për dije e kulturë, të cilët kishin lënë pas familjet e tyre, vendlindjen e atë dheun e tyre, edhe ishin nisur në atë rrugë tim, drejt atij qyteti krejt të panjohur, drejt atij universiteti aq të ndëruar, sepse shumë të rinj shqiptarë studiuan ato vite në mbar Francë, në Montpellier, Paris, Grenoble, Lyon, duke krijuar atë plejadë të çmuar të elitës shqiptare në ato vite, por ëndër tyre për një më mëdhe ndryshe do të zhytej shpejt e dhimbshëm në terrin e një sistemi totalitar, në gremin e diktaturës. Pjesa më e madhe atyre të rinjve kishin mbaruar liceun francez të Korçës, i cili prodhoi aso kohë një kontingent të rëndësishëm frankofon në Shqipëri. Kjo edhe për faktin se vetëm studentët që kishin mbaruar atë lice pranoheshin pa kryer studime plotësuese në universitetet franceze dhe integrimi tyre në to ishte i menjëhershëm. Nga 265 liceist që kishin mbaruar në vitin 1939 liceun francez të Korçës, 105 prej tyre shkuan për studime universitare në Francë. Të flasim më konkretisht. Dokumenti i dosjes universitare të Enver Hoxhës vërteton përfundimin e liceut të Korçës prej tij dhe ndodhet në dosjen universitare të tij në arkivat e departamentit Heraul të qytetit Montpellier në regjistrin me numër 15 ETP 2439. Enver Hoxha ishte regjistruar për biologji në Universitetin Montpellier. Në dosjen e Hoxhës nuk figuron asnjë notë dhe asnjë vit universitar i përfunduar. A mos vallë ishte ky dështimi Hoxhës shkaku i armiqësisë të thellë kundrejt shumë prej bashkëstudentëve të Montpellier, të Francës dhe bashkëliceistëve të liceut francez të Korçës? Ja një parashtrim. Montpellier, 1939, Abdullah Rami dhe Abbas Omari, bashkë student në Fakultetin e Drejtësisë. Abbas Omari u diplomua për drejtësinë shkencat juridike në Montpellier, u kthye në Shqipëri dhe u emërua jurist në Ministrinë e Financave. Pas vendosjes komunizmit në Shqipëri, ishte nga të parët që u vra me urdhrin direkt të Enver Hoxhës. Abbas Ermeni, i njohur për veprimtarinë e tij politike, filozofike dhe letrare, pasi studiojnë në Fakultetin e Letërsisë në Sorbonë me specializim në histori, a ju këthyë në Shqipëri dhe në vitin 1938 u emrua profesor në liceun francez të Korçës. Pas vendosjes regjimit komunist në Shqipëri, detyret largohet nga të dheu dhe mori rrugën e gjatë të mërgimit. Ermeni u vendos në Paris, ku drejtoj Komitetin Kombëtar Demokrat Shqipëri e Lirë, i cili ka kontribuar në luftën dhe përpjekjet kundër totalitarizmit vendosur në vendin tonë. Një tjetër e mëri njohur është Gjergj Kokoshi, i lauruar për letërsi në Paris. Në vitin 1945 u emërua ministri par i arsimit i qeverisë komuniste. Më 23 janar 1946 edhe ai do të përfundonte në burgun e Burrelit si opozitar i regjimit, ku edhe ndiq në vitin 1960. Sipas faksimiles, dokumentit dosjes universitare të Enver Hoxhës, datëlindje Hoxhës në këtë skedar figuron më 3 tetor 1908. Me gërma të mëdha është shkruar fjala cese, ndërprerje. Dokumenti ruajtur në arkivat e departamentit Heraul të qytetit Montpellier, në regjistrin me numur 15 ETP 2439. Sabiha Kasimati, vajze parë shqiptare diplomuar liceun francez të Korçës, bashk liceiste Hoxhës, përfundoi studimet e larta në Fakultetin e Shkencave Biologjike në Universitetin e Torinos, në Itali, u arrestuan në vitin 1951, pas incidentit të bombës në konsulatën sovjetike në Tiranë. U pushkatua pa gjyqë më 26 kurt 1951, së bashku me 21 intelektual tjerë. Abdullah Rami, bashkliceist e në të njëjtën klasë me Hoxhën në liceun francez të Korçës, i lauruar në jurisprudencë në Universitetin Montpellier, arrestohet në dhjetor 1944, vuan 18 vjet burg në birucat e Burrelit edhe vdes në internim. Kenan Dibra, i cili pas mbarimit liceut francez të Korçës, përfundoi studimet e larta në Fakultetin e Drejtësisë në Sorbonë.
e në pas shërbeu si atashen legat në shqiptare në Paris. Arrestohet në vitin 1926 dhe pushkatohet së bashku me 6 shok të tjerë. Hilmi Hysi, i pushkatuar në moshën 35 vjeçare, pas përfundimit liceut francez të Korçës, në profilin e filozofisë ai diplomohet në fakultetin juridik të Sorbonës dhe pas kthimit në atë shërbeu si gjyqtar paqëtues në Burrel Berat e Tiranë. Arrestohet në gusht të vitit 47 për veprimtari kundër regjimit, tërsa po ardhur në pushtet dhe pushkatohet në janar vitit 1948. Nga skeda individuale e Hoxhës rezulton se në 14 nëntor 1931 Enver Hoxha ka banuar në afërsit një restoranti. Në këtë formule arrestuar edhe adresa e shtëpisë tij në Gjirokastër, rruga Osokuka, si edhe data 6 mars 1934, kur fakulteti drejtësisë në Montpellier ishte komunikuar me një thirrje telefonike ndërprerja përfundimtare e studimeve të Hoxhës. Të vjoj me emrat e bashkliceistëve të Enver Hoxhës dhe fundin e tyre tragjik. Fotobala, pas liceut francez të Korçës, studioi filologji dhe filozofi në Universitetin Montpellier. Pas kthimit në Shqipëri, emërohet mësues i filozofisë dhe jus frëngë në liceun francez të Korçës. Arrestohet më njëherë pas zgjedhjeve të vitit 45 dhe dënohet me burgim të përjetshëm, nga cilat vuajti 17 vjet. Familja e tij u derdh në internim. Hasan Rami, bashkliceist me Hoxhën në liceun francez të Korçës, kujdestar konvikti në vitet 1927-1928 në liceun francez, më pas drejtor shkollën në Kruja në Vlorë. U arrestua në vitin 45 dhe vuajti 10 vjet burg, vdiq në internim, pas një pension. Myslim Çerçani, një nga liceistët më të talentuar në matematikë në liceun francez të Korçës, më 15 prill të vitit 45 arrestohet për veprimtari antikomuniste dhe dënohet me vdekje, por dënimi i tij u kthye në burgim përjetshëm. Nedin Kokona, diplomuar në jurisprudencë në një nga universitetet franceze, i dënuar më njëherë pas shërimit si armik i Pushtetit Popullor, me 10 vite burg dhe internuar në kampin e Kuçit të Kurveleshit. Filozofi Isuf Luzaj, një nga figurat e njohura të ballit kombëtar në kohën e luftës, i cili studioi gjithashtu në Sorbonë, punoi pas si mësues në liceun e Korçës së bashku me Enver Hoxhën, dhe megjithse u detyrua të largohej nga Shqipëria. Sulo Klosi, i diplomuar për inxhinieri minierash në Strasburg, u akuzua për bashkëpunim me agjenturat angloamerikane dhe u dënua me varjen litar në mes të qytetit së Rubikut në tetorin e vitit 1947. Enver Zazani, pas studimeve për mjekësi në Universitetin e Lyonit në Francë, u kthye në Shqipëri. Ai u lidh në ato vite me Lvizjen Nacionale Shqiptare dhe u zgjodh deputet pas zgjedhjeve të para në Shqipëri. Në vitin 1947 u pushkatua me grupin e deputetëve për idet e tij përparimtare e perëndimore. Jusuf Vrioni, diplomati dhe përkthyesi i talentuar, i diplomuar në një nga shkollat më me emër në Paris, u arrestua në vitin 1947 dhe përfundoi në qelitë e burgut Tiranës. Mundi të mbijetoi diktaturës, por nuk u vlerësua asnjëherë, pa çka se i siguroi suksesin shkrimtarit Ismail Kadare me botimin në Francë. Këtë fund të tmerrshëm patën edhe mitat Aranitasi, Aleko Turtulli, Adembeli, Mustafa Kadili, Kostaq Stefa, Petrit Hoxha, Nikolezo e shumë të tjerë. Ishte një fragment i autores Ermira Gjomaki, shkëputur nga libri Për te i harrimit edhe publikuar nga radiandradi.com. Faleminderit!